Mbrëmë zonja dhe zotëri, këto janë lajmet e orës 20, fillimisht po njohim disa nga titujt që vijnë nga departamenti i lajmeve. Lider të tri partive politike, Hashim Thaçi, Isa Mustafa, Ramush Haradinaj janë takuar sot paraditje në Prishtinë, me shtrat që janë dakorduar në parim që zgjedhjet e përgjithshme të mbahen në qershor. Ata po duan të evitojnë krizën parlamentare. Krau i Federatës së Futbollit të Kosovës, Fadil Vokri, tha sot se kushtet e vendosura nga FIFA për miqësorë ndërkombëtare të përfaqësuesës A janë afatshkurta, sipas tij me rëndësi se kjo është heqja e izolimit për këtë sport. Kryeministri i Serbisë Ivica Dači qëndroi sot në Gračanicë ku mori pjesë në premierën e një filmi serb, e tha sekretarët e komunave veriore u betuan duke qenë neutral kështu statusit të Kosovës. Kjo vizitë në Prishtinë u quhet e parëndësishme. 5 persona janë në garë për ta marrë udhëheqjen e kombinatit më të madh në vend, Trepçës. Të njëjtën ata do t'i nënshtrojnë intervistimin nga Komisioni për zgjedhjes në AKP. Këta pranojnë se përzgjedhja u zhaket për fajtëre. Është anuluar tenderi për blerjen e autobusave të rinj të trafikut urban në Prishtinë, me arsyetimin se ata nuk ishin të firmës së njëjtë. Kjo i shkakton komunës probleme me garancion të këtyre mjeteve transportuese. Kryetari PDK-s Hashim Thaçi, ai i LDK-s Isa Mustafa dhe Ramush Haradinaj i AK-s janë takuar sot paraditje në Prishtinë. Klan Kosova mëson se tre liderët janë dakorduar në parim që zgjedhjet parlamentare të mbahen në qershor. Arsyet për këtë thuhet se janë të shumta, por argumenti kryesor për votimin në këtë muaj është evitimi një krize të mundshme parlamentare që do të mund të nxitej në rast se ato shtyhen më vonë. Burimet e afërta me njërin nga pjesëmarrësit e ngjarjes ka konfirmuar mbajtjen e takimit. Ai ka thënë se marrveshja për mbajtjen e zgjedhjeve në qershor nuk është finalizuar ende në detaje, por ka bërë me dje se gjërat po shkojnë në drejtim të këtij afati. Në AK rrethuohet se lideri i kësaj partie Bexhet Pacolli nuk ka marrë pjesë në takim, edhe në vetëvendosje konfirmohet se Albin Kurti si shteftuar të merrte pjesë në muhabetet e paradites me Thaçin, Mustafën e Haradinajin. Për zgjedhje, foli sot edhe presidentja e vendit Hadi Fethi Yahjaga, kur u prit në zyrë, pritin në zyrë kryetar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, Valdet e Dakën, veç se këtu u fol për përsëritjen e zgjedhjeve për kryetar të veriut Mitrovicës, të cilët me gjas pritet të mbahen ka fundi muaj të shkurt, pasi fituesi votimave Krstimir Pantiç nuk e dha betimin sipas ligjeve të Kosovës. Yahjaga u njoftua nga Daka për aspektet organizative dhe përgatitjet që duhet kryen nga KSZ-ja për mbarvajtjen e procesit të këtyre zgjedhjeve të reja. Ivica Dačić e ka mbështetur sot vendimin e Pantiçit për të mos u betuar para simboleve të Kosovës, derisa qëndroi në Gračanicë, ky tha se diçka e tillë nuk parashihet as me marrëveshjen e Brukselit. Forca të shumta të policisë kanë dalë të sigurojnë rrugën nga Prishtina deri në Gračanicë. Këndej do të kaloj eskorta e kryeministrit serb Ivica Dačić. Në qytetin e dominuar nga bashkombësit e tij, ky vjen i shoqëruar edhe nga ministri Aleksandar Vulin. Këtu do të kremtoj vitin e ri serb. E në mesin e turmes nuk janë vetëm truprojet e tij, ata që e përfaqësojnë shtetin e Serbisë. Me vete ka marr edhe Dragan Bjellogërliçin, aktorin dhe regjisorin e njohur të filmave serb gjatë viteve 90. I cili po në këtë ditë do të shfaqë premierën e filmit Montevideo, vidimo se. Ardhja Dačićit u mor vesh vetëm nga prania e policisë në rrugë, pasi që nuk ishte kurfa njoftimi publik për vizitën e tij. E kreu i Ministrisë së Punëve të Brendshme, Bajram Recepi, që tha se e ka dhënë këtë leje, u arsyetua se vizita është religjioze dhe e parëndësishme. E Dačić as kësaj radhe nuk pranoi të kërkoj falje për krimet që Serbia i bëri në Kosovë. Po naravno da ima, zato što mi ne prit... Kushdo që ka kryer vepra penale, pavarësisht a është serb apo shqiptar, duhet të përgjigjet. Nuk është puna ime të kërkoj falje, por të shikoj drejt të ardhmës e jo të kaluarën. Ndërsa i pyetur nga Klan Kosova se a ka kuptim betimi i kryetarëve të komunave pa simbolet shtetërore, Dačić tha se Serbia nuk e njeh Kosovën e as simbolet e saj. Mislim da je svako ko je učinio bilo ko je... Serbia merr pjesë në dialog që sa më shumë të normalizohen raportet tona dhe jeta e njerëzve në Kosovë, e jo për ta forcuar pavarësinë e Kosovës. Ne atë nuk e njohim, ne dëshirojmë të bisedojmë për të gjitha çështjet. Sa na përket ne, edhe kjo çështje mund të bisedohet në Bruksel. U budućnost të ne u prošlost. Edhe pse në agendën e tij e kishte të parashikuar ta shoh premierën e filmit të Bjellogërliçit, shefi i qeverisë së Serbisë nuk i qëndroi pranë këtij të fundit në shfaqje. Por gjeti kohë t'i këshilloi gazetarët që ishin shumë të interesuar ta përcillnin këtë vizitë të tij. Polako bre, ne mos sigurohet. Kështu pas vetëm 2 orë qëndrimi këtu, u kthye prapa për në Beograd.
Ndërsa kryetari i komunës së Parteshit Dragan Nikolić është penguar të martën që hyn në objektin e kuvendit komunal nga ishin në kryetari Božidar Perić, në ditën kur edhe ishte planifikuar që të bëj pranim dorëzimit të detyrës nga ish kryetari i Parteshit Nenad Cvetković. Si rrjedhoi ceremonia është kthyer për të marrë kurën. Lajmin e ka konfirmuar për Klan Kosovën e zëdhënës i policisë në Gjilan Ismet Hashani, ai tha se policia është ftuar në vendin e ngjarjes, por nuk bëhet fjalë për shenja të dhunës. Zëvendës kryeministri i Qeverisë së Republikës së Kosovës Edita Tahiri ka udhëtuar sot në Bruksel për të marrë pjesë në takimin e parë të grupeve punuese për përgatitjen e planit aksional për zbatimin e marrëveshjes për telekomunikacionin të arritur në mes të Republikës së Kosovës dhe Serbisë në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Pashtu Tahiri do të marrë pjesë edhe në takimin e grupeve punuese për çështjen e policave të sigurimeve të automjeteve, ndërsa kolegu i saj Ahedin Kuçi në një agjendë të ndarë në Bruksel do të zhvillojë takime me shefin e operacioneve të Bashkimit Evropian Hans-Jörg Haber dhe me ambasador të BE-s lidhur me tranzicionin e kompetencave të EULEX-it. Pa praninë e Tahirit e Kuçit, shefi i qeverisë se mblodhi kabinetin e tij. Duke vlerësuar edhe një herë lart takimin me ekzekutivin e Shqipërisë, i tha se kësi seancash të përbashkëta pritet të mbanë edhe me Maqedoninë, ndërsa pak më vonë edhe me Serbinë. Nuk po e largon nga mendja mbledhjen e Prizrenit. Të ju përgëzoj të gjithëve për mbledhjen e shkëlqyer. I entuziazmuar me siç tha suksesin e arritur, kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi po bën plane për takime tjera. Pas Tiranës, në radhë janë qeverit nga Shkupje Podgorica. Nuk u përjashtua mundësia që mbledhje e përbashkët të mbahet edhe me homologët nga Beogradi. E kur të krijojnë kushtet dhe rrethonat e përshtatshme, unë jam optimist se do të ndodhë edhe takimin mes qeverisë së shtetit e Kosovës dhe asaj të Serbisë. E pas takimit me Edi Ramën dhe qeverin e tij në Prizren, Thaçit i mbeti hatrit e dikush që e kishte mbështetur më herët. Unë i falenderoj gjithë ata mbështetës të fuqishëm që më kanë dhënë në procesin e dialogut me Serbinë dhe takimeve që kam zhvilluar në Bruksel për normalizimin e marrëdhënieve në mes të shtetit e Kosovës dhe Serbisë. E kësaj radhe ishin paksa cinik për bashkëpunimin me shtetit Kosovës me Shqipërinë. Shefi qeverisë tha se Kosova do të punojë që rajoni të ndryshojë për të mirë dhe energjitë pozitive të vihin në lëvizje. E diçka e tillë sipas Thaçit u bë mbrëmje ndërmjet shtunës dhe të dielës, kur njeveri të vendit u mbajtën seancat konstituive të kuvendeve komunale. Por dhe ishte mesazhi historik i bashkimit territorial të Republikës së Kosovës edhe njeveri dhe i akceptimit të atyre njerëzve që kanë dalur në zgjedhje të realitetit të ri të shtetit e Kosovës, të ligjëve të Kosovës. Qeveria konfirmoi se në Mitrovicën Matan Ibrit shkohet në zgjedhje, nga se nuk u përfill kushtetuta. Konsorciumi Bektelenka do të ndërtojë edhe autostradën që do të lidhë Prishtinën me Shkupin. Lajmi është njoftuar pas takimit të Komitetit Drejtues Ndërministror për ndërtimin e autostradës Prishtinë-Hani-Elezit për përkatësisht rrugës 6. Sipas vlerësimit tekniko-financiar të ofertave, ky konsorcium është renditur në vendin e parë me ofertën financiare prej afro 600 milion euro, 160 milion euro më pak se konsorciumi Kooperativa Moratori dhe Cementisti. Zyrtarët e Ministrisë së Infrastrukturës kanë thënë se ndërtimi rrugës 6 është planifikuar të zgjasë 42 muaj nga nënshkrimi i kontratës. Gare Fort u zhvillua edhe në konkursin për drejtor të Trepçës, por momenti i zgjedhjes së më të mirit pritet të ndodhë të enjtën. Për pak ditë Trepça bëhet me drejtor fuqiplot. 5 persona janë në garë për të marrë udhëheqjen e kombinatit më të madh në vend. Ata të enjtën i nënshtrohen intervistimit të fundit nga Komisioni për zgjedhjes në Agjencinë e Privatizimit, e cila menaxhon Trepçën. Për pozitën e drejtorit të ri të Trepçës kanë konkuruar 14 kandidat. Komisioni ka bërë listën e ngushtë prej 5 kandidatëve dhe të 5 kandidat do të intervistohen me datë 16 të këtij muaji. Merret vesh se listës e kandidatëve i prin ushtruesi i detyrës së drejtorit Halil Çela. Aty është edhe kryesuesi i bordit të Komisionit të Pavarur për Minera e Minerale Ahmet Malla. Nga njësit e rrethanave në ndërmarje, këta dy vlerëson si pretendentet kryesor për të marrë postin. Në AKP thonë se zgjedhja drejtorit u zhaget për fajtë të saj. Fillimisht, agjencia nuk e kishte bordin e drejtorve të kompletuar, dhe kjo ishte një arsye. Pastaj, kryetari i bordit të drejtorve, i cili ishte edhe kryetari i komisionit për zgjedhjes për drejtorin e ri të Trepçës, siç din gjithë opinioni, dha dorëheqje.
Kjo vones edhe ndikoi në menaxhimin e Trepçës që mbeti me ushtrues detyre nga kurriku i vitit 2012, kur Ferhat Shala dha dorëheqje nga posti i drejtorit. Sepse në letra shkruhet se kam kompetencat të qenë një drejtor me gjitha kompetencat, megjithatë një periudhë kaq të gjatë me qenë ushtrues detyre nuk i ai që duhet jesh. Në komisionin për zgjedhës, posa AKP-s do të jenë edhe punëtorët e Trepçës dhe përfaqësuesit e Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik. Agjencia Kosovare e Privatizimit po akuzohet nga punëtorët të ish kombinatit Çar se e dëmtoi pronën e ndërmarrjes. Për këtë arsye ata sërish do dalin në protestë. Punëtorët e ish kombinatit Çar pritet të protestojnë të mërkurën në qendër të hanit të Elezit, siç bën edhe disa herë më parë. Arsyet për këtë janë paknaci që kanë me Agjencinë Kosovare të Pronës. Ata po thonë se shitja katër njësive punuese, Cimentos, Salonitit, Lepencit dhe Silkaporit u bën në mënyrë të palitshme dhe u larguan nga puna pa asnjë shpjegim. Udhëheqësi i këtyre protestuesve Gjeradin Laçi tha se organizimi të mërkurës bëhet edhe për të angazhuarit aktual të fabrikës Shar, pasi dhe ata shumë shpejt mund të largohen. Edhe punëtorët aktiv shka janë mrena. Stafi udhëheqës edhe sindikatat nuk e dija. A janë të njoftume, a dikush po manipulon edhe me sindikatat? A i tha se nga 2004-ta e deri me 2010, të drejtat e punëtorëve të larguar dhe atyra aktual janë shkelur vazhdimisht. Se ka shumë punëtor që këshillit duhet të autorizojnë, se në kanë ardhë disa vendime prej AKP-s, për me i nënshkrujt. Se gjoja se a jemi aksionar për likuidim, a kurse dosjet tona Çaja AKP i ka marrë asni punëtor, asni dosje, nuk ekziston më në fabrikën tonë. Këshilli punëtorve u bëri thirrje dhe familjarëve të dëshmorëve dhe pensionistëve të dalin në protestën që nis në orën 13. Zëdhënësi AKP-s Ylli Kaloshi tha se këta të pakënaqur mund të dërgojnë rastin në gjykatën supreme. Zotni për jashtë kamera aty në sezon. Nuk do të hinë. E kontingjenti i parë i plehrave artificial për eksport në Mal të Zi është nisur sot nga fabrika Hemo Agrokos nga Vushtria, bëhet fjalë për mbi 100 ton, të kësaj lënde nisja së cilave u përcon nga zyrtar të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë, asaj të Zhvillimit Ekonomik, Agjencionit për Promovimin e Investimeve, si dhe zyrtar nga Komuna e Vushtrisë dhe Mitrovicës. Derisa eksporton plehë artificial, Kosovës i duhet importoj automjete. Mirë po një tender i planifikuar të silte 24 autobus kryeqytetit ka hasur në pengesëm. Si pasoj, gjithë shka po bët nga filimi. Autobuset e ri urban nuk do të vinë së shpejti në Prishtinë. Tenderi për furnizimin me 24 automjete të tilla është anuluar nga autoritetet e kryeqytetit. Zëdhënësi i komunës Adonis Tahiri jep arsyet për këtë vendim. Për shkak se prej 8 kompanive që kanë marrë pjesë në tender, 7 prej tyre i kanë autobuset kompletuar pjesë-pjesë, do të thotë jo prej një firme. Me që rast, ti nuk mund të kërkosh garancion nga asë njëra firmë. Por ky vendim do t'i shkaktoj shumë të lashe trafikut urban. Së paku kështu vlerëson ushtruesi detyres së kryeshefit ekzekutiv të kësaj ndërmarjeje Hafir Hamiti. Tashe të tje do të kemi vështirë. Duku nisur nga kjo situatë e vështirë, ekonomiko-financiare, kërkoj falje për pasagjerë që nuk pomujmë ashtu si ata e meritojnë një bërë shërbim cilësorë, autobuset janë të vjetër, po i pastrojmë, po djetë rrugë të qytetit që janë të dyta. Mungesa e autobusve nuk është telashe vetëm për ndërmarjen që i menaxhon ata, por edhe për pasagjerët. Bileta janë të paknaqur edhe me ata ekzistues. Pastërti janë nivel duhur si janë heqë. Një smojnë pastërti. Të pa pastër e të pastër, trafiku urban në linjen 4 ka 11 autobus, 16 janë në dispozicion për linjen 3, ndërka që linjat 1 dhe 2 kanë nga 4 autobus. Për Hamitin edhe këta 24 kur të vinë nuk do të mjaftojnë për të kryer shërbimet si duhet. Ministri i Zhvillimit Ekonomik Fadil Ismaili me bashkëpunëtor ka pritur në një takim pune bordin e drejtorve dhe menaxhmentin e kompanisë rajonale të ujrave Prishtina, së bashku bën thirrje të gjithë konsumatorëve që të kursejnë ujin nga se vendi ka rezerva ujë vetëm për 3 apo 4 muaj. Të njëjtin apel, kryeshefi ujësielse Gjelosh Vate bëri edhe një takim me kryetarin e Prishtinës Shpend Ahmetin. Ky fundit u zatua se në ditën vejëm do të nisë edhe fushatën sensibilizuese për rëndësinë e kursimit të ujit, ndërsa parashihen edhe gjoba për keshpërdoruesit e ujit.
Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor nga nesër do të vazhdojë pjesën e dytë të aksionit rënimit të objekteve pa leje brenda planit rregullues urban Prevalla. Pjesa e parë e rënimeve zhvilluar rreth një muaj më parë, ndërkohë në marrëveshje me pronarët e objekteve pa leje u dakordua që ata vetë bëjnë rënimin për të shpëtuar materialin ndërtimor. Ndërkohë rënime pati edhe në jugun e Mitrovicës, kjo pas një urdhri të kryetarit të komunës Agim Bahtiri që inspektorët komunal të marrin masë dhe të ndalojnë të gjitha ndërtimet pa leje. Drejtori i inspeksionit Naim Hajra tha se inspektorët e ndërtimit kanë hasur një rast që është duke u ndërtuar pa leje dhe kanë marrë masat adekuate. Sipas tij po analizon të gjitha ndërtimet që janë në procedurë dhe aty ku ka tikalime të planit edhe të lejes që është lëshuar prej urbanizmit, do të merren masat e parapara me ligj. Një objekt u rënua edhe në kryeqytet, por pronari u ankua se ju vënua leja. Ky është rënimi i parë i objekteve pa leje, që bëri qeveria e Shpend Ahmetit në Prishtinë, e cili u krye të martën para dite. Gen Gjambazi kishte rinovuar lokalin e tij si vjet, duke u forcuar atë me beton. Në 30 vjetet e fundit, dyqanin e tij me 20 metra katror e kishte vetëm me metal. A i po thotë se kishte aplikuar për leje në nëntor. Kemë aplikuar për leje, procedurat aty në që vazhdojnë, në kanë thonë që mundi me vazhdu me renovim të lokalit, kena vazhdu me renovim të lokalit. Gjambazi bëri me dije se ishte ankuar të Ministria e Mjedisit, sa po kishte marrë njoftimin nga inspektoriati për rënimin e lokalit të ti. Kemi dërgu në Ministrinë e Planifikimit Hapësinor për ankesë që për mos rënim, inspektora se nuk e meshën parasysh ankesën që kemi bërë nalë, që na fati 30 vete dhe të shfrytëzohet koha për përgjigjen nga Ministria Planifikimit Hapësinor, për përgjigje aty në dhe ka qenë që na duhet të rënojmë. Drejtori inspeksionit bëri me dije në një konferencë shtypi se kësi fati do të kenë edhe objekte tjera pa leje. Shkeljet në fushën e ndërtimit janë të disa lojshme, janë ndërtimet pa leje, janë te kalimet e lejeve, janë uzurpimet e hapsirave publike dhe ne po mundohemi që të gjitha këto me inspektorët, me resurset që i kemi të ndalim. Sveçla tha se me 25 gusht 2013 është bërë fotografimi ortografik i qytetit dhe të gjitha objektet që janë ndërtuar para kësaj date do t'i nështrohen legalizimit, pasi ligji për këtë çështje ka kaluar në kuvend, e ato që refuzohen do të rënohen. Ishë kryesuesi i Kuvendit Komunal të Prishtinës, Sami Hamiti, është përfundimisht i pastër nga akuzat për kesh përdorim të detyrës zyrtare. Krejt përvojën e tij me drejtsinë e mediat, ky i quan se një linçim publik. Sikur e dinte epilogun. Për këtë, Sami Hamiti, edhe pse arrestuar, doli duke qeshur nga zyra, kur Euleksi e prangosi atë me dyshimin për korrupsion. Me të njëjtin disponim, ish kryetari kuvendit komunal, u po edhe të martën, kur prokuroria speciale pushoi hetimet ndaj tij. Avukati Hamiti, Tom Gashi, tha se prokuroria në këtë rast bëri një keqkuptim të qëllimshëm. Arrestimi dikuj, paraburgosja e dikuj, kush do të qoftë, këtë rast po folim për Sami Hamitin, pa e dhënë gjasa fare që t'jap sqarime, lidhur me dyshimin që mund ta kenë organet e ndjekjes, është gjitha gjuhët e botës quhet skandal, por këtë rast ka qenë skandal i qëllimshëm për të barazuar hapjen e hetimeve edhe për zyrtar të lartë të partive të tjera që janë dhe që kanë qenë pushtet. E vetë Hamiti, më shumë se me organet e drejtësisë, u mor me mediat. Pjesa e pretendimeve apo pandembave të cilat në një kohë nga një pjesë mediumeve janë shfrytëzuar se dëvërteta apo se akuza drejt për drejta dhe ndalë në për mediume, kanë krijuar një opinion të linçimit publik timet, të linçimit të familjes time dhe të subjektit tim të lidhjes demokratike kulturore. Prokuroria speciale ka pushuar hetimet vetëm ndaj Sami Hamitit, ndërsa për dy të dyshuarit tjerë, Agim Ademi e Muharrem Rama, hetimet nuk kanë pushuar. Dega e lëvizjes së vetëvendosjes në Malishev ka reaguar ndaj formimit të qeverisjes së re të Ragip Begajt. Një komunikat për media thuhet se asgjë në Malishev nuk ka ndryshuar as forma as përmbajtja. Vetëvendosja pretendon se qysh herët e ka bërë me dije se iniciativa qytetare për Malishevën është një grup i përbërë kryesisht nga individ të lidhur me krimin dhe korrupsionin, të cilët aksidentalisht fituan duke shfrytzuar zhgënjimin por edhe pushtetin e miliona eurove të ish-ministrit Fatmir Limaj.
Fort mbarë, fillimi i punës nuk po i shkon as kryetarës së Gjakovës, vetëm pak ditë pas ndërpreu punimet në qendrën kryesore të mjekësisë, Mimoza Kusari Lila u befasua nga avaria elektrike që dëmtoi edhe më shumë objekte shëndetësore. Po dyshan se kjo është e qëllimshme. Shtrati u vendos si shenjë se nuk mund të hyet në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Gjakovë. E në dyer janë të shenuar audhime që ku tjetër mund të kërkojë ndihma mjekësore. Këto masa njoftimi, kjo qendër i mori që nga fillimi i vitit pasi krahas renovimeve të pjesshme mbeti edhe pa rrymë. Me datën 1 janor, në mëngjes të hershëm është njoftuar nga punëtori i sigurimit që ka ndodhur një avari. Është lajmëruar gjithashtu edhe stacioni policor. Është detyruar që të gjithë punëtorët shëndetësor të lëshojnë objektin dhe të akomodohen apo të shpërndahen nëpër qendrat e mjekësisë familjare. E për shkak të pamundësisë së bartjes së kartotekës, vetëm vaksinimi vazhdon të kryhet në këtë qendër, por në kushte të jashtëzakonshme dhe me orar të shkurtuar. Vaksinat i kemi dërguar në qendrën e mjekësisë familjare në Orizë, çdo mëngjes me anën e termosave, domethënë me anën e formës për transport i marrim, i vim këtu punëtorët e vaksinimit. Paralizimi i punës së kësaj qendre ju shkakton probleme qytetarëve. Po, kem shqetësime, shkakin injekcionin ato, atë po duhet më shku pak më larg. E kryetarja Gjakovës Mimoza Kusari Lira, e cila i pati ndërprer punimet në renovimin e kësaj qendre me arsyetimin se ato po bëheshin pa plan, po dyshon se avaria elektrike ishte e qëllimshme. Në raste të tjera do të kryej vetëm nëse do të kishte mbi ngarkesë, ndërsa në qendër nuk ka pas aktivitet fare lemë mbi ngarkesën. Me këto dyshime, ajo e ka krijuar një komision hetimor dhe është duke pritur ekspertizën ligjore për të parë shkaktarin. Ajo premtoi se shumë shpejt qendra kryesore mjekësisë familjare dhe emergjenca do të jenë më funksionale se sa ishin para renovimit. Këtë kartotekë është dislokuar. Do të mbetemi edhe me një lajm nga shëndetësia, veç se tani flasim për mbylljen e disa banatorave në Kaçanik me dyshimin për mungesë licence. Njëra nga ato është pronë hiç më pak se kryetarit të shoqatës së farmacistëve të Kosovës. Po të ishte hapur, do të kishte shumë shitje të martën. Por këtë fat nuk e pati pronari barnatorës Elioni në Kaçanik. Këtë farmaci, por edhe dy të tjerat, Vullnetit dhe Rigoni, i mbylli inspektorati i Agjencisë Kosovare për Produkte Medicinale. Ky institucion dyshon se brenda tyre janë gjetur medikamente të kontrabanduara dhe mungesë licences për ushtrim të veprimtarisë. Njëra ndër tri barnatorët që u vu dryni është edhe ajo e kryetarit të sapo zgjedhur të Shoqatës së Farmacistëve Agim Çaka dhe vëllai të tij. Çaka tha se ka licencë për të vepruar, por AKPM-ja nuk ka inspektor të bollshëm për t'i shpërndarë ata në teren në mënyrë që ta bëjnë punën si duhet. Në këtë rast ka qenë një mosmarrveshje, një pamundësi e evidentimit dokumentacionit i cili ekziston, i fakteve që ekzistojnë, që procedurat janë kry, vetëm se nuk kanë pasur çështje në dokumentacion. Para se të mbyllej në barnatorën e Çakës janë gjetur edhe barna pa banderolla, por këto medikamente sipas tij janë mbajtur për një qëllim tjetër aty. Ato kanë qenë të ndarë dhe inspektorati i ka marrë ato, i ka regjistruar. Përkundër asaj që ato barna kanë qenë me afat në rregull, mirë po kanë qenë pa banderolla. Në fakt ato barna kanë qenë të dedikuara për azasin. Barnatorët nuk dihet se kur do të hapën. E kryeinspektori i AKPM-s Bastri Regja nuk deshi të flasë për Klan Kosovën, pasi tha se e ka të ndaluar të deklarohet për media sipas rregullorëve të këtij institucioni. Ministri i Punës dhe Mirëqenies Sociale Nenad Rashi, që ka përkrahur kërkesën e pensionistëve për miratimin e ligjit për skema pensionale të financuar nga shteti, ai këtë mbështetje ia dha përfaqësuesve të Lidhjes së Pensionistëve të Kosovës, me të cilët u takua sot. Gjatë takimit u diskutua dhe kthimi i pensioneve nga Serbia, me shras ministri informoi të pranishmi se edhe kjo do të propozohet të futet si çështje diskutimi në dialogun teknik në mes Kosovës dhe Serbisë. Përfaqësuesit e pensionistëve dhe ministri Rashi që u pajtuan për harmonizimin e aktiviteteve me qëllim të kalimin e sfidave të pensionistëve dhe u dakorduan që të do të funksionojnë me bashkëpunim të ndërsjellë mes të gjithë faktorëve relevant. Personat panjohur kanë thyer mbrëmë gjatë natës xhama dhe dyert e dy shtëpive shqiptare në krojën e Vitakut, në veri të Mitrovicës. Shtëpitë që ishin pronë dy shqiptarëve ishin të pabanuara akoma për shkak të mos përfundimit të punimeve. Zëdhënësi policisë së Mitrovicës së Jugut, Avni Zaiti, e konfirmoi rastin, ndërsa tha se lidhur me këtë çështje ende nuk ka dyshuar dhe se ky rast është duke u hetuar nga stacioni policor në veri të Mitrovicës. Sipas Zaitit, thyerja dritarëve ishte bërë me gur.
Nga lajmet ndërkombëtare po veçojmë tragjedinë që ndodhi në Sudanin Jugor, 200 civil duke u munduar që të ikin nga ky vend që u përfshin nga lufta vdiqën në ujrat e lumit Nil. Po iknin prej vdekjes, por nuk i shpëtuan asaj. Mbi 200 civil që po largoheshin nga Sudani Jugor humbën jetën në lumin Nil, kur ania me të cilin po udhëtonin u fundos. Këto viktima morën rrugën të cilën që kur kanë filluar luftimet në mes të trupave të qeverisë dhe forcave rebele, e kanë ndjek rreth 355.000 bashkëvendas të tyre. E qyteti Malakal që është rruga drejt fushave të pasura me naftë në rajonin e Nilit, ka përjetuar një val luftimesh të ashpra në ditët e fundit. Kombët e bashkuara vlerësojnë se mbi 1.000 persona kanë vdekur gjatë këtij konflikti. E luftimet po vazhdojnë përkundër faktit se bisedimet për ndërprerjen e luftimeve po zhvillohen në kryeqytetin e Etiopisë, Addis Ababa. Kemi arritur tani tek sporti. Futbolisti përfaqësuesi së Suedisë në U17, Valmir Berisha, ka deklaruar se është duke i shqyrtuar dy oferta. Ekipi Sunderland dhe Roma po përpiqen ta transferojnë 17-vjeçarin kosovar, i cili në Suedi ka marrë epitetin e Ibrahimović i ri. Mediat italiane raportojnë se Berisha do të vazhdojë karrierën në Itali dhe sipas tyre kjo është punë e kryer. Mirpo vet futbolisti ka deklaruar se ende nuk ka vendosur se cila do të jetë skuadra e tij e ardhshme. E futbolisti kosovari Manchester United Adnan Januza e ka zgjedhur kombëtar në Kosovës. Kështu po thot portali turk fanatik.com, i cili deklaratën e kosovarit e ka vendosur në Ballin, matej aty citohet Januza, i të ketë thënë në emër të popullit të Kosovës dhe familjes sime për t'i bërë ata të lumtur, zgjedha ime do të jetë Kosova. Ndërkohë përpjekjet që do bin 18 vjeçarin për të luajtur kombëtarin e Shqipërisë është duke bërë edhe kryeministri Edi Rama. Ky i fundit bashkë me kryetarin e Federatës së Futbollit të Shqipërisë Armando Duka do të takon me babain e Januzait Abedinin, kurse zëvendës kryeministri kosovar Bexhet Pacolli ka kërkuar që Januzai t'i jepen edhe prona në Bregdetin e Jugut me qëllim që të stimulohet për të zgjedhur Shqipërinë. Me humbjen e Jonuzajt nuk do të pajtoj e kreu i Federatës Futbolit Kosovës Fadil Vokri, të cili dje FIFA i akumtoj lajmin se Kosova mund të zhvillojnë ndeshje mitësore ndërkombëtare. Detajet tjera për këtë marveshje Vokri shpalosi me njerë pas këthimit nga Zvicra. Shtrual meze e pije për gazetarët. Në Federatën e Futbolit të Kosovës kanë gëzim. Për këtë arsye, kryetari Fadil Vokri kishte lënë takim me mediat në orën 14. Mirë po Nikoqiri u vonua, kur erdhi ngrej dollimi Komitetin Ekzekutiv të FFK-s dhe tregoj se faji nuk ishte i ti. Aeroplani nuk erdhi në kohë për shkak se në objektive. Më pas foli për vendimin e FIFA-s për t'ia lejuar mitësorët Kosovës. Është shumë i rëndësishëm të thyet i zërimin dhe nga ma shumë jemi të gëzuar për atë, sepse që ka përgjën në një vëndu për arsye tjera, dhe ne do të vazhdojmë punën me strategjinë këtë asaj nokti i parafundit, para planimit tonë në instancat në dërkëntarë në UEFA dhe FIFA. Vokrë shtoj se edhe kushtime që janë vënë në marveshje në mes FIFA-s dhe Federatës Serbe të Futbolit nuk janë afatgjate. Ka të drejtë të vëmë në ndeshje njësorë, me të zonë por ato e shumë shpejt do të evoluen që edhe ne do të befasohemi me shpejtësin që në do të vazhdojmë. Me gjitha të, Vokre nuk ju përgjegjë edhe interesimit të gazetarve, se me cilin komtare do të zhvillohet mitësoria e parë në tërkomtare. Na vesa e në një nga lërë, për e planë, për të vërë, po të njështë të janë njësën punës edhe... Kryeministri tha që në Facebook ka komentuar fitoren e topit të ardhë nga Cristiano Ronaldo, duke thënë se ky është një lojtari dashur për djalin e tij Endritin. Ai është shprehur i bindur se një tarë me të afërt edhe futbollistët nga Kosova do të fitojnë topin e ardhë dhe ka bërë thirrje për përkrajnë e përfaqësuese të Kosovës për ndeshjet miqësore. E për epitetin e më të mirit në botë, Ronaldo falendroi në mënyrë të veçantë nënën e tij, mirë po statistikat e tij të lojës tregojnë se kishte merituar topin e ardhë. Për këtë e ka përgëzuar edhe Lionel Messi. Ishte nëna ajo që e bëri të qaj Cristiano Ronaldo në të hënën brëma kur ky doli ta marrë topin e ardhë. Ish kuzhinjerja Maria Dolores dos Santos Averio mori falënderim të veçantë nga Ibiri që u shpall më i miri në botë pas vitit më të mirë në karrierën e tij individuale.
Pos nënës Ronaldo falenderoj edhe të tjerët që ndihmuan të bëhet i till. Për të gjithë ai lansoi një video ku përmbledhej aktivitetin e tij më 2013. Në 59 lojë me klubin dhe kombëtarën ai regjistroi 69 gola ose 1.17 për ndeshje. 14 nga ato i shënoi me kokë. 37 topa i dërgoi në rjetën kundërshtare me këmbën e djathtë e 18 me të majtën përfshir edhe këtë mjeshtri ndaj Galatasaray. Gjashtë herë ka qëlluar nga gjuetjet e lira, ndërsa 8 herë ka shënuar hat-trick. Shtatçia e Realit ka kontribuar me 17 asiste për bashkëlojtarët e tij. Në fund të kësaj, ai ka shkruar: "Çmimet janë të mira, por mbështetja juaj është edhe më e mirë. Faleminderit." Për këto të arritura, Ronaldo mori përgëzime edhe nga ai që nuk e la ta shijoj fronin në 4 vitet e kaluara. Ronaldo deserved it, and if the players who could have won this would have deserved it. Unë dua ta përgëzoj Cristiano sepse ai është fitues i merituar. Mediat kanë raportuar se Ronaldo e Messi kanë kontaktuar me telefon pak ditë para ceremonisë së topit të ardhmë. Argentina si i kishte thënë portugezit të vi patjetër në mbrëmjen gala, pasi do të fitoj. E madrileni ishte interesuar për lëndimin e letarit e Barcelonës, duke i uruar shërim të shpejt. Po ju njohë edhe njërë për fund të nga titu dhe këte edicione. Liderët e tri partive politike, Hashim Thaçi, Isa Mustafa, Ramush Haradinaj, janë takuar sot paradite në Prishtinë, me shtrasë janë dakorduar në parim që zgjedhjet e përgjithshme të mbahen në qershor, ata po duan të evitojnë krizën parlamentare. Është 5 persone janë në garë për të marrë udhëheqjen e kombinatit më të madh në vend Trepçës, të njëjtën ata do t'i nënshtrojnë intervistimit nga Komisioni Përgjegjës në AKP. Këta pranojnë se përgjegjësia u zhaket për fajture. Zonja dhe zotëri, në orën 20:45 në zona B, Mysafiri Baton Haxhi do të jetë ministri i administrimit të pushtetit lokal Slobodan Petrović. Faleminderit që zgjodhët klangosohen për t'informuar. Shikim të këndshëm.